shkruan Andrea Nicastro, Corriere della Sera. Në vitin 2014, Ukraina humbi Krimen, pothuajse pa shkrepur asnjë pushk. Oficerët e Kievit përpara mbërritjes së ushtarëve rus kaluan në anën tjetër. I gjithë zinxhiri komanduës i armatës ishte rritur në Akademinë e Bashkimit Sovjetik. Shokët e tyre të ushtrisë që kur ishin të rinj kishin luftuar në Afganistan apo Çeçeni, tashmë ishin bërë armiq. E vështirë, shumë e vështirë për ukrainasit të luftojnë me i shokët e tyre. Valeri Fjodorovic Zelunshi, shefi i shtabit që drejton rezistencën e vendit kundër pushtimit rus, është saktësisht të kundërta e atyre që më pas tradhtuan atë dhëuneri. Së pari, Zelushni është një perëndimor. Ai lindi në Novohrad Volinski, një qytet me traditë katolike dhe ndikim polak. Nëse Ukraina do të thotë kufi, kufi midis botës ortodokse dhe katolike, midis stepës dhe kontinentit të urbanizuar, ai është një fëmijë i botës sonë. Nëse do të mund të zgjidhte ku të qëndronte, si kulturën, mjedisin politik, marrëdhëniet shoqërore, nuk do të kishte asnjë dyshim. Do të zgjidhte Europën, jo Azin. Yjet në mëng nuk të japin të drejtën për të qenë arrogant, tha ai. Zelushni është ende pjesë e një brezi në gjysmë të rrugës, njëjtë me presidentin e tij aktor, i çlirët, bluzë me mëng të shkurtra dhe selfie non-stop në rrjetet sociale, që ndryshon krejtësisht me mumjet ruse. Zelushni është një general që ditë u buzëqesh ushtarëve. Ai mori detyrën më pak se një vit më parë kur presidenti Zelenski kuptoi se duhet të kishte dikë që mund t'i besonte në atë pozicion. Së dyti, ai është shefi i parë i shtabit Ukrainas që nuk ka dalë nga një akademi sovjetike. Pëlhura e ngurtë e uniformës mbetet e njëjtë. Kështu që pasioni për një sasi të pamatshme medaljesh, madje edhe struktura komanduese e ushtrisë së tij është e stilit sovjetik. Por ai nuk ka miq dhe të njohur në anën tjetër. Përkundrazi, pagëzimi i tij me zjarr si oficer i ri ishte pikërisht shkëputja proruse e Donbasit në vitin 2014. Falti dhe shumë të rinjve të tjerë Ukrainas, pushtimet e para ruse u kufizuan në një pjesë të territorit të rajonit. Ai qelloi, luftoi, por mbi të gjitha ishte në gjendje të gjallëronte një ushtri të improvisuar, të përbërë më shumë nga vullnetarë dhe milicisë sa nga profesionist. Reparti i rebelve të rinj nga Majdan, student të Universitetit të Kievit me flok të gjatë dhe pasion për rokun, repart të cilin Zelushni e solli në Donbas, është bërë legjendar në Ukrainë. Ishte merita e këtyre ushtarëve që Ukraina më pas ndaloi përparimin e separatistëve prorus. E kam pasur të vështirë me ta ndonjëherë, nuk ishin siç shkruhet në manualin e ushtarit, por me jetën, gjakun, guximin e tyre bën ato që duhej bërë. Ne ndaluam armikun, mbetëm në këmbë për të mbrojtur tokën tonë. Modeli është i njëjti, pikërisht lufta e 2014-s. Është modeli që forcat e armatosura të Ukrainës po përpiqen të përsërisin në këtë luftë në shkallë kombëtare. Së treti ai është një modernizues pa keqardhje. Të rinjtë që sot hyjnë në akademi janë ndryshe nga ne. Ata din gjuhë, shkojnë nga skrivania në fushën e betejës, duke marrë me vete aftësinë për pajisjet elektronike që i din në majtë gishtave. Valeri është një skifter pro-NATO-s, ishte personalisht ai i cili këmbgulli që Ukraina të merrte pjesë në kampe stërvitore me amerikanët dhe britanikët. Ai kërkoi përputhshmërinë midis armëve dhe sistemeve të komunikimit të NATO-s, madje duke e ditur se hyrja në të do të ishte shumë e vështirë. Listat e tij të blerjeve përbëhen nga dron elektronik e me sensor. Ai është i dashuruar me Javelin, një raketë antitank amerikane vdekjeprurse dhe e lehtë për të përdorur. Tanku armik nuk ka shpëtim. Javelin mund të bëhet për Ukrainën, ajo që ishte jetike për Afganistanin në luftën kundër rusëve në 1980-ën. Së katërti, ai është një luftëtar i vijës së parë dhe Ukraina ka nevojë më shumë se përgjithçka për guxim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.